shumë e rëndësishme sot sepse diskutohet të ligji I cili është I cili direkt I dedikohet mbrojtjes së burimeve të gazetarisë, edhe I cili është e domosdoshme të shqyrtohet, të merreni deti juaja, të merrem disa prej mendimeve të juaja se si mundeni që këtë ligj para se të përdoret në seancën e parlamentit të bëhet më I fuqishëm, të përkrahësohet dhe të përmbush kriteret e një ligji të fuqishëm. Falenderoj gjithashtu të gjitha institucionet vendore dhe ndërkombëtare, veçanërisht ndërkombëtare, në Kosovë, të cilët më kanë mbështetur në këtë projekt ligj, duke kuptuar mirë se sa e rëndësishme është liria e mediave. Qëllimi për të cilin është draftuar ky ligj është që të garantohet një mbrojtje më e mirë për lirinë e mediave, ose për gazetarët të cilët veçanërisht për gazetarët që bëjnë gazetari investigative, ku burimet konfidenciale në shumë raste janë esenciale. Dhe natyrisht që kur vi çështja tek tema të rëndësishme që janë në interes publik dhe dilemës për të dhënë burimin apo jo, mendojmë që gazetarët paku mendojnë që është shumë e rëndësishme që interesi publik publikut t'i tregohen gjëra shumë të rëndësishme që kanë bëjnë me këtë qeverisjen e tjerë dhe në këtë raste mbrojtja e burimeve është shumë esenciale dhe mbrojtja e burimeve nga autoritetet është shumë esenciale. Ky projekt ligj mendojmë duke garantuar një liri më të madhe të shprehjes dhe pra nëpërmjet mbrojtjes së burimeve luan një rol vital në demokracinë, sepse liria e mediave është komponenti kryesor ose një nga komponentët kryesore për demokracinë. Gjithashtu ky projekt ligj përputhet plotësisht me kriteret politike, pra me agjendën e integrimit evropian të Kosovës dhe me kriteret politike. Sapo më është konfirmuar që liria e mediave do të jetë një nga fokuset kryesore të kësaj agjende, pasi të vendoset në lidhje me studimin e vizibilitetit. Në mungesë të një mbrojtje të duhur ligjore, gazetarët dhe profesionistët e tjerë që punojnë në media detyrohen të tregojnë burimet e informacionit ose të përballen me sanksione ligjore. Saktësisht kjo është situata që cilën e kemi aktualisht në Kosovë, ku gazetarët nuk janë të mbrojtur nga asnjë ligj, por trajtohen si të gjithë qytetarët e tjerë. Për shkak të profesionit, për shkak të faktit që gazetarët gjithmonë shkojnë të vrapojnë në vendin e ngjarjes dhe tina e tyre ka të bëjë drejt për drejt me informacionin, natyrisht ato gjithmonë janë më të informuar se të tjerët dhe ne mendojmë që ata nuk duhet të bëhen saku I policisë, apo I prokurorisë, apo I gjyqësorit për të marrë burimet, pra ose adresa e parë. Përkundrazi, gazetarët duhet të lihen të lirë të bëjnë punën e tyre, sepse obligimi I tyre nuk është të shërbejnë investigimin që duhet bëjë policia apo prokuroria apo gjyqësia, por të shërbejnë publikun nëpërmjet dhënies së informacionit të duhur. Tani për sa I përket projektligjit, ky projektligj ofron gati mbështetje absolute për punën e gazetarëve, natyrisht jo mbështetje absolute sepse askush nuk është mbi ligjin, ky është parim universal dhe ofron mbështetje në shumë momente, përveç se në situatat normale, ofron mbështetje edhe mbrojtje për gazetarët edhe në situatat e krizave të jashtëzakonshme, shpresoj të tilla mos kemi në Kosovë, por në rast se kemi në këto lloj krizash ose momentesh ka suspendim të drejtave të njeriut dhe megjithatë gazetarët e drejta e lirisë së shprehjes nuk do t'i mohohet. Gazetarët gjithashtu nëpërmjet këtij projekti do të mbrohen të mos tregojnë burimin, askush të mos shkojë të marrë fotografi, dokumente, lloqet, video, siç bëhet shpesh, ka pasur praktika të tilla në shumë vende por edhe këtu në Kosovë, dhe në mënyrë që të mos identifikohet burimi. Po kështu, ky projekt ligj I mbron gazetarët që të mos jenë dëshmitarë të përhershëm në gjykata, pra në procese gjyqësore të mos thirrën ata për të dëshmuar dhe për të treguar burimin. Mos duhet rrush kjo. Natyrisht ka momente që ato duhet thirrë dhe gazetarët duhet I përgjigjen, mirëpo ligji I mbron që të mos e tregojnë burimin. Ka vetëm një moment kur gazetarët janë të detyruar të tregojnë burimin dhe këtu është saktësuar që vetëm për të parandaluar, pra kemi konceptin e parandalimit të një krimi I cili ka të bëjë me shkatërrim serioz me pasojë vdekjen. Dhe kur janë shterur të gjitha mjetet e tjera ose mënyrat e tjera për të arritur te ky informacion. Nga ana e policisë apo prokurorisë, por në fakt e gjykatës.
Pra, në asnjë moment tjetër gazetarët nuk mund të kthehen në adresë për të kërkuar informacion, sepse e thash relacioni i mediave është i shërbejnë publikut dhe jo institucioneve. E theksoj që ky projekt ligj është shumë i rëndësishëm, sidomos për ata që duan të bëjnë gazetari investigative. Mirë po, për ta sqaruar edhe për mediat, edhe për gazetarët, edhe për shumë kolegë deputet, të cilët I kam shprehur opinionit të tyre në rastin kur kemi pasur të bëjmë me kodin penal. Ky projekt ligj nuk e mbron ose nuk amniston asnjë media apo asnjë gazetar që shpif. Ligji për shpifje dhe ofendim është ligj I veçantë dhe aty sankcionohen të gjitha gjërat për sa I përket shpifjes. Këtu nuk kemi të bëjmë me çështjen e shpifjes. Pra, ky është një ligj I ndarë nga ajo. Ky është një ligj që lidhet me kodin penal. Dërsa ligji për shpifjen lidhet me kodin civil. Janë dy gjëra të ndara. Why are we supporting this event? I think that there are two main reasons that I can bring immediately to the fore. The first is that all United Nations agencies, including the United Nations Development Programme, has the advancement of human rights at the core of its activity. This is what we do in every country where we are. In our research project, we are supporting advancement of human rights. And freedom of speech, freedom of expression is an essential right. It is what defines us, the ability to come up with our opinion to the fore and express it. Unfortunately, there are too many countries today where there is control on what the media should say, can say, and the state exercises a lot of barriers for the media to express itself. What we see as a result is a distorted impression or picture of what happens in the society, and at the end of the day, it influences on the quality of the governance of democracy in a particular country. It was Press Freedom Day. Then we made here down on the boulevard a speech on at the time this three articles in the criminal code, and the one that we are discussing here was also one of them. Of course, they should not be in the criminal code, but now they have been deleted from the criminal code. But it doesn't mean that they should not be addressed, and that is of course exactly what Mrs. Lama has done with her very good draft agreement, which can still be amended and become even better, but still, which we have also been discussing. But what as I said, now about my OSCE background, the reason, what I also told at that time during the Press Freedom Day, there is no European rules for the subject, but there are actually these recommendations of the OSCE representative for the freedom of the media in Vienna, and they say that in this field for protection of sources, the Belgian legislation is the best. Nisma, sidomos ftesa që mua më ka ardhur në fiksinë e kryesuesit të organizatës më të masive të gazetarëve profesionistë të Unionit Gazetarëve Shqiptar, është një inkurajim që në një lloj pikpamje të kontribuoj jo vetëm në nivelet e komisioneve parlamentare të mediave, por edhe në raportet të drejtë për drejta të asociacioneve dhe organizatave të gazetarëve. Natyrisht, diçka që nuk ka munguar dhe vazhdon të përmirësohet, por për sa I përket çështjeve të vetë rregullimit një, mendoj unë, është një moment I rëndësishëm për ta thënë që organizatat e të dy republikave kemi mundësinë të bashkëpunojnë për qëllimin e bashkëpunimit unifikues të legjislacionit, të sipërmarrjeve dhe natyrisht iniciativave rregulluese në skenën dhe tregun mediatik shqiptar, sikundër edhe për përmirësime të tjera që lidhen me atë që ne e konsiderojmë vakum ligjor. Ne si asociacion jemi në fazën e konsultimit të gjitha mediat e mandërsinë tonë për me marrë një shëndrim karshi ligjit. Paremisht ligji është I mirë, është I nevojshëm, mirë po janë dy situata ekstreme të cilat nuk e di nëse opinioni jonë mundet me I përballu, dhe nuk e di nëse na si media kemi energji dhe potencial që më marrë ka shumë me vetë.
Ne kemi qenë në situatë kur kemi pas dynenin në kodin penal, njani shumë keq e tjetri ekstremisht i keq, dhe na është dash një përpjekje shumë e madhe e gjithë mbashme për me e parandalu dhe me nalë realisht shpyrim fuqi të kodit penal me ato dynenin. Ndërkohë që tash shohim një iniciativë të kuvendit për me bo një gjithë që është një. Jemi në diskutim me andarësin tonë, nuk e di sa kësha mujtë në folë para se me pas. Unë mujtë me dhonë opinionit mija personale ku tonë pishën, po masi që kështu kemi vendosë me funksionu si asociacion, praktisht para se me folë me pas në bështetin e gjithë. Vetëm e kemi gjitha dilema tonë e lidhën me faktin se sinqerisht ne kemi kohë dhe kemi luksin që me leju hapsinat e gazetave tonë, hapsinat e live-eve tonë, edicioneve të tajnëve në për televizionin, hapsinat e portaleve tonë, prapë me na u kushtu ne. Shështina kosovare është në një periud kur ka shumë zhvillime dhe ka shumë nevoja dhe nga njëherë nuk është mirë që dhe na me qenë atë shumë vetvetja sa me leju edhe me i përdor mjetin informimit për mirëqenjën tosh. Ndonë se gjithmonë mirëqenja e lirisë shtypit është një nga bazat elementare të mirëqenjës përgjithshme dhe demokracisë përgjithshme. Ajo që mendoj që edhe që mundon përgjithsisht jo vetëm me këtë ligj, por përgjithsisht me procesin legjislativ në Kosovë, është fakti se ligjet në proces janë shumë teknike. Media, historikisht, e ka krijuar ambientin e vetë për funksionim në kolizion të vazhdueshëm, në kërkim të vazhdueshëm me pushtetin. Do me thonë, kur ka ndodhur një rast i mos pajtimeve, i pretendimeve të pushtetit ose të medias, ka lind nevoja për legjislacion. Unë e kam këtë problem në Kosovë. Unë s'po di shumë nevojë për këtë legjislacion momentalisht. Ndoshta mas 15 vjetëve kam pas shumë nevojë për këtë legjislacion. Por fakti që ne në vazhdimsi kemi mediat me burime anonime, po asnjëherë nuk kemi asnjë pretendim të qeverisë, mendoj që kemi pa me burime anonime për lajme irrelevante, lajme periferike. Unë mendoj që ne sot problemin kryesor në sektorin e medjave e kemi mungesën e gastarisë të gëzimshme edhe e gastarisë një mendje investiguese. Nuk është problemi që po kemi shumë presion. Madje kemi pas raste kur edhe janë sulmuar gazetarët, po në kontekste krejtësisht banale, domethënë asnjëherë të qarta deri pa. Problemi është që mendoj që media duhet të jetë më përpara se legjislacioni.